Ditën e hënë, skuadra e Tomorit ka nisur përgatitjet për sezonin e ri futbolistik 2023-2024. Skuadra ka zbritur në fush me të njëjtin staf teknik që mbylli vitin e kaluar, ku tekniku Klodian Arbri i rikonfirmuar nga presidenti i klubit Zot Jervin Demo, së bashku me ndihmësat e tij Polizoi Arbri e Madrid Muzhaj është prezantuar së bashku me skuadrën nga administratori i klubit Ismet Ajazi. Nga sezoni kaluar me Tomorin janë konfirmuar futbolistët Ismailaj, Laval, Solomoni dhe Alinani, ndërsa në fush ka dalë për të provuar edhe një mesfushor kolumbian. Si pas teknikut Arbri, këtë javë priten jo vetëm rikthime, por edhe futbolist që do të vinë rishtas, vendas dhe të huaj. Ditën e mërkurë në Tiranë do të hidhet shorti kampionatit për kategorinë e parë. Pritet gjatë muajit gusht skuadra Beratase jo vetëm të jetë plotësuar përsa i përket kontingentit me futbolist, por edhe të arrijë nëpërmjet takimeve të shumta miqësore formën e saj optimale, për të qenë e gatshme të startojë kampionatin e ri në 2 shtator. Nga ana e bashkisë Beratë është garantuar mbështetja financiare dhe morale për futbolistët dhe stafin teknik, prej të cilëve tifozeria dhe të gjithë faktorët mbështetës kërkojnë të përsërisin prezantimin dinjitoz të zhvilluar në kampionatin e kaluar.